Da i stafi tonë sad, ani pse do të ishte në studio. Më trego pak se si planifikohet të nisë femartë këtë vit. Po, ju kërkojmë falje në emrat e drejtorisë për shkak se sot ka pas probleme me shëndetin, prandaj s'ka mujtë me qenë aty në studio me ju. Unë do të provoj me ju shpalos programin edhe që ka kome përmbajt femartë i si vjet. Me qka nisë këtë vit, Berat? Atëherë, festa e femartit nis në Klan Arena, nesër prej orës 8 me Flamengo Balletin Carmen, që është një performance e flamengos nga një ekip i talentësh prej Spanjës. Është një shfaqje që e sjell një ekip shumë e mirë, edhe cilët do të prezantojnë shfaqjen me në tingujt e muzikës e Bizetit, një përzirje e muzikës klasike me flamengo baletit. Është një ekip që udhëheqet prej David Gutierrez, një ndër balerinët ose koreografët më të mirë aktualisht në botë. Edhe po shpresojmë që do të jetë një hapje shumë e mirë për gjithë të pranishmit aty. 5 dit janë apo jo, do të ketë shumë aktivitete, se cilin veçanërisht do t'i gjejmë në faqen tuaj, por më intereson si grup aktivitetesh, qëfar do të kemi më shumë, do të kemi shfaqje, diskutime, në qka është fokusi i edicionit të si vjetëm? Po, atër, festivali femartë si vjetë i ka rreth 30 aktivitete dhe prezentohet për 6 dit në Prishtinë. Do të ketë shfaqje teatrore, punëtori, performansa, panelet diskutime, është një konferencë, publikime, pra është një laramani shumë e mirë e aktiviteteve që mjaftë e pasur edhe e mundshme për gjithë grupë moshat edhe për një audiencë të larmeshme që mundën me pa. Berat, janë dy koncerte, kush do të prezentohet në këto dy koncerte këtë vetë? Po, janë dy koncerte shumë të mira nga Lucia de Carvalho, është një artiste prej Francës me origjin nga Angola, e cila është në teatrin Oda, kurse koncerti tjetër që është në kuadrët e femartit dhe që e bën realisht në byllin e femartit është Violca Rubelli që e prezentojnë albumin e saj Deputus Gëshetat, edhe ajo e ka një band nga Anglia, janë artist, instrumentalist të talentum që do t'jenë pjesë e këti koncerti. Gjithashtu, ata për herë të parë vinë në Kosovë, kjo band i Violca Rubellit, edhe pse Violca Rubelli ka pasur edhe një koncert në edicionit e kalume të femartit. Por do t'jetë albumi debutues i saj Gëshetat edhe një mbrëmje që mbyll edicionin e 12 femartit. Ndër të tjera janë edhe 3 diskutime femi